Yeah. Me këtë kong Ej jo. Përshëndes dy shok të mi, Kasem Bishën Ej jo. dhe Julin e Gjomlikut. Julin e Gjomlikut. Yeah. Yeah. Nga Olsi G. Olsi G, baby. MJ. MJ. Yeah, hajde bitch, se po vim me shpejtësi. Është normale, bitch, se po këndon Olsi G përsëri me shumë shoqëri. Kur futemi në klub, nuk bezo as njëri. Tavolinat kena gati mbushur, plot me pije. Kur këndoj unë, zemër, jam plot qije. Fërko mas trupit tem, mos ki problema. Olsi G në sken, tash bo nuk e të jemja, sepse unë e di që flisni për gangstera dhe jo për tipa që bojnë si repera. Bam, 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 diçka po kërcet, është Kasem Bisha që kallashin po e shkrep këtë natë, more bitch, po e ndje vetën si mbret, sepse Kasem Bishën avangardi po e pret. Gjire quna ta i ndjerë, si janë kaj për polici, sepse është si VIP, yeah. Tash fillo me një, ha ha, për gjithë që është një Kasem Bisha, Juli edhe Olsi G në radio MTV, veç për ne kime një, se s'na ruhet keq. Yeah, për polici. Tash fillo me një, ha ha, për gjithë që është një Kasem Bisha, Juli edhe Olsi G në radio MTV, veç për ne kime një, se s'na ruhet keq. Yeah, për polici. Tash po e gati Kasem Bisha për me dal. Ta nezim atmosferën, s'ka njeri që e nal. Alkoholi konsumohet, mbaroj stilografi. E shef Kasem Bishën me një femër të krevati. Kush e krun me Kasem Bishën, ju shtu ki fare. MJ, Kasem Bisha, ha, gangsta fare. Inaçi po flasin, Kasem Bisha po thrasin. I vetmin të ron, MJ mikrofon. Kasem Bisha si gjithmonë numër një, është kampion. Ha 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 ha. Një përshëndetje për çunat e lagjes, Olsi G, Juli, Kasëm Bisha. Ha ha ha. Oh baby. How come on. Tash fillo me një, ha ha, për gjithë që është një Kasem Bisha, Juli edhe Olsi G në radio MTV, veç për ne kime një, se s'na ruhet keq. Yeah, për polici. Tash fillo me një, ha ha, për gjithë që është një Kasem Bisha, Juli edhe Olsi G në radio MTV, veç për ne kime një, se s'na ruhet keq. Yeah, për polici.